Wallahi një fjalë të randë çka e thu dikujna, një të shame pa hak që e kuj dikujna, wallahi pa ta nxjerr Allahu hakin s'e le. Allahu i drejt, Allahu s'ban zullum. Wallahi ja ki djeg shpirtin dikujt ka me ta përvlu Allahu shpirtin. Wallahi nuk e di ti a n'evlad, a në familje, ti banu kishe s'po nin, banu kishe po lere shka folki, pa ta nxjerr Allahu hakin, qa ti ka ti menja nuk ta merr, ka me ta nxjerr Zoti xhele xhelaluhu. Pse? Se zullumi Allahu nuk e do zullumin. E pa një ditë pe ditë pe pejgamberi sa tu zbatu drejtësinë edhe ka përcej një jehudi. Edhe e pa pejgamberi sa sa i përpikt është drejtësi, S'ia hajke hakin kërkujna. E këshyri pejgamberi alejhi selam dhe i tha, ju tha dostave të vet jehudia, qështu tha Allah edhe qillën e ma. Që qështu si ky ky, Allah edhe qillën e ma qështu me drejtësi, jo me zullum. Për këtë arsye të nderuar xhematli, o, kena mu bo drejt, o, Allah e shkatërron shoqërinë. Nëse s'jemi drejt, nëse s'punojmë me drejtësi, në peshore, në punë, në gjithçka, pastaj ka me ardhë që kjo na, se kena, kena mu tut me e qelë telefonin, Ama se ka vra dikush dikan. Ama s'a përla dikush me dikan. Runa Zot.